Një ditë pas takimit me ambasadorin amerikan Yuri Kim, kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta pohoi se nuk ka pasur asnjë presion nga ana e diplomates në lidhje me aleancën që ka me Sali Berishën, i cili është shpallur non grata nga SBA. Asnjë lloj presioni, përkundrazi, kemi patur një bisedë tepër konstruktive dhe Shtetet Bashkuara janë të interesuara për një opozit sa më të fuqishme, sepse janë të interesuara që në vend të funksionoj sistemi i logaridhënies. Shtu që gjithë shka tjetër është, thjeshtë, thashe themi, portaleve të kryeministrit. Pyetjes nëse Partia e Lirisë do të dalë më vetëm me kandidatat për Këshilla Bashkiak, Meta nuk i dha një përgjigje të prerë. Mund t'ju konfirmoj plotësisht që lista në 26 emrat e parë është tërësisht e miratuar dhe zyrtarizuar nga Kryesia, pjesën tjetër është zyrtarizuar nga Komisioni për katës, por do të zyrtarizohet përfundimisht pasi secili të plotësojë dokumentat për katëse. Kjo listë drejtohet nga zonja Silva Caka, edhe nga disa nga figurat më kryesore të Partisë Lirisë për Këshillën Bashkiak, do të ketë edhe kandidat të Partisë Demokratike. Ndryshe nga Meta, deputeti demokrat Tritan Shehu, në një intervistë për A2, u shpreh se grupimi Berisha do të dalë me antarët e vet për Këshilla Bashkiak në një koalicion me partitë të tjera opozitare, por jo me Partinë e Lirisë. Formula e koalicionit po gjendet, nuk është Meta pjesë e koalicionit. Është një pirumrit i tërë tjetër partish. Padyshim Meta dhe apo Partia e Lirisë do mbështesin totalisht kandidatët tanë për kryetar bashkisë. Por nga ditë kanë ndarë me lista të veçanta për këshilltarë. Publikisht deri më tani grupimi Berisha ka firmosur marrëveshje paraelektorale me Partinë e Lirisë dhe Partinë e Dulës. Ndërkohë Berisha vijon negociatat që pjesë e koalicionit të jenë edhe Partia e Nardëndokës, Partia e Grënë Dukës si dhe Fatmir Mediut.